Shtetet e Bashkuara do t'i dërgojnë Ukrainës bomba thërmuese me rreze të mesme veprimi dhe një sër llojesh të tjera raketash, artileri, si dhe autoblinda. Armatime do të dërgojnë në kuadër të paketës së ndihmës ushtarake me vlerë 375 milion dollar, që shtëpia e bardhë ka aprovuar për Kievin. Njoftimi nga zyrtarët amerikan u bën në një kohë kur në New York janë mbledhur të gjithë udhëheqësit botëror, mes të cilëve dhe presidenti Volodymyr Zelensky, që janë bërë pjesë e asamblesë së përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Bombat thërmuese mund të hidhen nga avion luftarak të Ukrainës drejt trupave ruse. Zyrtarët amerikan thanë në kushte anonimati për mediat se paketa ende nuk është bërë publike. SBA-ja i ka dhënë Ukrainës më shumë se 56.2 miliard dollar ndihmë të sigurisë, që kur Rusia nisi pushtimin e shtetit Qin në shkurt të vitit 2022. Por pavarësisht kësaj, presidenti Volodymyr Zelensky vijon të këmbgul që SBA dhe BE t'i japin lejë që të përdor raketat me rreze të gjatë veprimi kundër Rusisë.